Gjithnjë më shumë njerëz po zhvendosen drejt qyteteve në kërkim të punës dhe një jetë më të mirë. Megjithatë, urbanizimi i shpejt ka sjellë edhe pasoja serioze, si mbi popullimi, ndotja dhe infrastruktura e mbingarkuar. Këta shembuj tregojnë se si në disa raste, mjedisi urban mund të kthehet në një realitet shumë të vështirë për jetesë. 18.000 njerëz në një ndërtesë të vetme. Në Kudrovo, pranë Shën Petersburgut në Rusi, ndodhet një ndërtesë shumë e madhe, e njohur si foleja e milingonave njerëzore. Ajo u përfundua në vitin 2015 dhe përmban 3.708 apartamente të shpërndara në 25 kate, megjithsej 35 hyrje. Ndërtesa është projektuar për të strehuar një numër shumë të madh banorësh dhe aktualisht mbi 18.000 njerëz jetojnë brenda saj, duke bërë një nga ndërtesat e banimit më të mbipopulluara në botë. Funksionalisht, ajo operon si një njësi urbane e mbyllur, me dyqane, zyrë postare, kafene, sallone bukurie dhe një kopësht privat për fëmijë në katin përdhes. Ndërsa kjo strukturë ofron komoditet dhe akses të shpejt në shërbime, dëndësia e lartë dhe mungesa e hapësirës personale paraqisin sfida të dukshme për cilësinë e jetesës. Edhe një korsi më tepër. Ky bllokim trafiku konsiderohet një nga më të mëdhenjt regjistruar ndonjëherë. Ai ndodhi në gusht të vitit 2010, pranë Pekinit në Kinë, dhe zgjati rreth 12 ditë. Kolona automjeteve u shtej në mbi 100 kilometra, ndërsa makinat dhe kamionët lëviznin vetëm disa metra në ditë. Shkaku kryesor ishte kombinimi i punimeve rrugore me fluksin jashtëzakonisht të lartë të automjeteve. Shumë njerëz mbetën të bllokuar për orë apo ditë të tëra, duke kaluar natën në makinat e tyre. Situata krijoi edhe tregti të improvizuar, ku ushqimi dhe uji shiteshin me çmime të larta. Fenomene të ngjashme vërehen edhe në qytete të tjera të mëdha, si Los Angeles, ku trafiku sezonal përsëritet çdo vit. Megjithatë, zgjerimi i infrastrukturës rrugore shpesh nuk e zgjidh përfundimisht problemin. Shtëpi mbi një qendër tregtare 8 katëshe. Ndërtimi i banesave mbi qendra tregtare është një praktikë e rrallë, por në Zhuzhou të Kinës, kjo zgjedhje u realizua në mënyrë konkrete. 4 shtëpi janë ndërtuar mbi një qendër tregtare 8 kate të lartë. Nga pamja jashtme, ato duken si banesa të zakonshme, me kopshte dhe pamje të hapur fal pozicionit të lartë. Gjërat bazë si energji elektrike dhe ujë janë të pranishme, duke i bërë funksionale si hapësira të plota. Megjithatë, këto shtëpi nuk shërbejnë për banim familjar, por përdoren si zyra për stafin e qendrës tregtare. Në disa qytete kineze, rregulloret urbane kërkojnë që ndërtesat në 12 kate të kenë çati të gjelbra, një masë që synon përmirësimin e cilësisë së ajrit dhe pamjes urbane. Rrokaqielli i shtrirë. Në Moskë ndodhet një ndërtesë pazakont, e njohur si rrokaqielli i shtrirë. Ndryshe nga ndërtesat tradicionale të larta, kjo strukturë është ndërtuar horizontalisht dhe ka një gjatësi rreth 736 metra. Afërsisht sa 7 fusha futbolli, të vendosura njëra pas tjetrës. Brenda saj gjenden zyra dhe hapësira tregtare, duke kthyer në një qendër të rëndësishme aktiviteti urban. Ndërtesa u projektua për të shfrytzuar më mirë hapësirën në një qytet me densitet të lartë. Megjithatë, forma e gjatë dhe e ngushtë krijon ambiente të brendshme të mbyllura dhe korridore të gjata, të cilat shpesh perceptohen si të rënda dhe të lodhshme për përdoruesit. Ndërtesat e larta në Hong Kong. Hong Kongu është një nga qytetet më të njohura në botë për dendësinë e ndërtesave shumë katëshe. Arsyeja kryesore e këtij zhvillimi vertikal është mungesa e tokës së lirë, pasi qyteti kufizohet nga deti dhe relievi malor. Për pasojë, zgjerimi horizontal është i kufizuar dhe ndërtimi në lartësi është bërë zgjidhja kryesore për strehimin e popullsisë. Aktualisht, mbi 7.5 milion njerëz jetojnë dhe punojnë në këto ndërtesa. Në mesin e shekullit të kaluar, numri i tyre ishte shumë më i ulët, ndërsa sot qyteti ka mbi 7.800 ndërtesa të larta. Ky zhvillim ka sjellë edhe pasoja sociale, pasi shtresat më të varfra shpesh detyrohen të jetojnë në banesa shumë të vogla, të njohura si shtëpi kafaz. Një qytet i vogël në Kinë. Kjo pamje paraqet atë që në Kinë konsiderohet një qytet i vogël, por që në shumë vende të tjera do të klasifikohej si metropol. Qyteti quhet Songshan dhe ka mbi 250.000 banor.
Rrugët janë të rishtuara me bloqe apartamentesh dhe shtëpi pothuajse identike, duke krijuar një uniformitet të theksuar urban. Betoni dhe çeliku dominojnë peizazhin, ndërsa hapësirat e gjelbra janë të kufizuara. Struktura e qytetit krijon një ambient të dendur dhe të përsëritur, ku orientimi vizual është i vështirë. Ky është një shembull tipik i urbanizimit modern në shumë zona të Kinës, ku zhvillimi i shpejt ka prodhuar qytete funksionale, por me identitet të dobët arkitekturor dhe hapësinor. Qyteti më i ftohtë në Europë. Vorkuta në Rusi njihet si qyteti më i ftohtë në Europë. Gjatë dimrit, temperaturat mund të zbresin deri në -52 gradë Celsius, duke e bërë jetesën jashtëzakonisht të vështirë. Për shkak të klimës ekstreme, një pjesë e madhe e popullsisë është larguar me kalimin e viteve, duke lënë pas ndërtesa dhe lagje të braktisura. Qyteti shpesh përshkruhet si i ngrirë në kohë, me struktura të mbuluara nga akulli dhe bora. Vorkuta u ndërtua fillimisht nga të burgosur gjatë një periudhe të rëndë historike. I ftohti i vazhdueshëm dëmton infrastrukturën dhe e bën mirëmbajtjen urbane shumë të vështirë. Megjithatë, një numër i vogël banorësh vazhdon të jetojnë në këto kushte ekstreme. Kairo, Egjipt. Kairo është nga qytetet më të mëdha në botë, me miliona banor dhe një densë shumë të lartë urbane. Hapësirat e qytetit janë të ngjeshura dhe të mbipopulluara, me ndërtesa të ndërtuara shumë pranë njëra tjetrës. Edhe zona qendrore, të krahasueshme me sheshe të njohura urbane, karakterizohen nga një ndërtim i dendur dhe pamje uniforme. Ngjyra dominuese e ndërtesave krijon një peizazh monoton. Për shkak të këtij presioni urban, një pjesë e madhe e popullsisë jeton larg qendrës. Si zgjidhje, është zhvilluar një zonë e re, e quajtur Kairoja e Re, me hapësira më të mëdha dhe planifikim më modern. Pavarësisht historisë së pasur, pjesa bashkëkohore e qytetit paraqet sfida serioze për jetesën. Petare, Venezuelë. Petare është nga lagjet më të mëdha të Caracasit dhe një shembull i varfërisë urbane ekstreme. Banesat janë të vogla, të ndërtuara kryesisht me tulla të kuqe dhe shpesh pa plane ndërtimi apo standarde sigurie. Në disa raste, strukturat mbështeten mbi ndërtesat fqinje. Zona vuan nga mungesa e kanalizimeve, ujit të rrjedhshëm dhe energjisë elektrike të qëndrueshme, ndërsa lidhjet ilegale me rrjetin elektrik janë të zakonshme. Rrugët janë të ngushta dhe të pjerta, duke kufizuar lëvizjen dhe transportin publik. Grumbullimi i mbeturinave është i shpeshtë për shkak të mungesës së shërbimeve, duke krijuar rreziqe shëndetësore dhe sociale. Pavarësisht këtyre kushteve, komuniteti shpesh angazhohet në nisma lokale për pastrim dhe shprehje artistike. Lagos, Nigeri. Lagos është një nga qytetet më të mëdha në botë, me rreth 17 milion banor dhe një nga më të shpejtët në rritje, me një normë vjetore prej rreth 3.5%. Dendësia e lartë ka çuar në zgjerimin e slumeve të mbipopulluara, ku mungojnë shërbimet bazë. Infrastruktura urbane nuk arrin të përpallojë rritjen e vazhdueshme të popullsisë. Trafiku është i rënduar. Furnizimi me ujë të pastër është i kufizuar dhe sistemi i kanalizimeve është i pamjaftueshëm. Zgjerimi urban po ndikon edhe në zonat natyrore përreth. Edhe pse ekzistojnë përpjekje për planifikim dhe menaxhim më të mirë, sfidat mbeten të mëdha dhe ndikojnë drejt për drejt në cilësinë e jetës. Hyderabad, Indi. Hyderabadi është një nga qytetet kryesore të Indisë, me aktivitet intensiv urban dhe fluks të lartë njerëzish dhe automjetesh. Ky zhvillim shoqërohet me ndotje të lartë të ajrit, e cila në disa periudha e vështirëson ndjeshëm frymëmarrjen. Trafiku i dendur shkakton vonesa të gjata dhe nivele të larta zhurme. Gjatë sezonit të shirave, sistemi i kullimit shpesh dështon, duke çuar në përmbytje që dëmtojnë banesat, rrugët dhe bizneset. Paralelisht, liçenet dhe parqet urbane po zhduken, pasi zëvendësohen nga ndërtime të reja. Humbja e këtyre hapësirave natyrore përkeson ndotjen dhe rrit temperaturat urbane. Megjithëse janë ndërmarrë masa për përmirësim, presioni urban vazhdon të përbëjë një sfidë të madhe për qytetin. Autostrada mbi qytet. Italia ndoqi një qasje të ndryshme nga ajo e vendeve të tjera europiane. Në Napoli, autostrada u ndërtua drejt për drejt mbi lagje ekzistuese, duke vendosur infrastrukturën e rëndë mbi hapësirat e banimit. Kjo zgjidhje
ka sjellë zhurmë të vazhdueshme nga qarkullimi i makinave dhe kamionëve, si dhe reduktim të ndjeshëm të dritës natyrore për zonat poshtyre. Strukturat e ngritura bllokojnë qiellin dhe krijojnë ambiente të errta dhe të ngjeshura. Vendimi ka qenë objekt kritikash nga banorët, të cilët theksojnë ndikimin negativ në pamjen urbane dhe cilësinë e jetesës. Pamjet nga disa zona qendrore dhe hotele tregojnë një peizazh të fragmentuar, me rrugë të ngritura, ndërtesa të vjetra dhe lagje të degraduara. Në disa pjesë të qytetit, mungesa e investimeve ka çuar në ndërtesa të rënuara dhe hapësira të lëna pasdore. Pabarazia në Afrikën e Jugut. Kjo pamje paraqet një vend të vetëm në Tembisa, Afrikën e Jugut, ku kontrasti social është jashtëzakonisht i theksuar. Zona të zhvilluara me qendra tregtare, bibliotekë dhe pishinë ndodhen shumë pranë lagjeve të varfra, me ndërtesa të ngjeshura dhe kushte të kufizuara jetese. Hapësira që i ndan këto dy realitete është një varrezë, e cila shërben si kufi fizik dhe simbolik. Një situatë e ngjashme vret edhe në Johannesburg. Për arsye sigurie, banorët me të ardhura më të larta shpesh rrethojnë shtëpitë me gardhe, përfshirë edhe sisteme elektrike. Tela me gjemba dhe masa mbrojtëse janë bërë pjesë e zakonshme arkitekturës rezidenciale, duke reflektuar ndarjen sociale dhe mungesën e besimit në mjedisin përreth. La Paz, Bolivi. El Alto dhe La Paz ndodhen në një lartësi mbi 4000 metra, ku ndikimi i lartësisë dihet menjëherë në aktivitetin fizik. Peizazhi urban karakterizohet nga mungesa e gjelbërimit dhe nga ndërtesa të ndërtuara kryesisht me tulla të kuqe të papërfunduara. Shumë shtëpi kanë shufra metalike të ekspozuara në pjesën e sipërme, pasi ndërtesat lihen të hapura për zgjerime të ardhshme. Një faktor që ndikon në këtë praktikë është sistemi i taksimit, pasi ndërtesat e papërfunduara nuk tatohen plotësisht. Edhe pse pamja urbane është e ashpër dhe minimale, zonat konsiderohen përgjithsisht të sigurta. Megjithatë, lartësia e madhe e bën lëvizjen e përditshme fizike më të lodhshme dhe kërkuese. Qyteti i kështjellave të braktisura. Burj Al Babas në Turqi është një kompleks i përbërë nga qindra shtëpi të ndërtuara në formë kështjellash. Projekti ishte planifikuar si një fshat luksoz për blerës të pasur, me arkitekturë të frymëzuar nga stili mesjetar evropian. Janë ndërtuar mbi 500 ndërtesa dhe janë shpenzuar miliona dollar, por projekti u ndal për shkak të mungesës së fondeve. Sot, zona është plotësisht e pabanuar dhe ka marrë pamjen e një qyteti fantazëm. Rreshtat e kështjellave të zbrasta përfaqësojnë një dështim të madh financiar dhe planifikues, duke shërbyer si shembull i rreziqeve që lindin kur ambicia ndërtimore nuk përputhet me realitetin ekonomik. Nëse ferri urban do të përfaqësojë simbolikisht, pamje të tilla do të ishin ndër shembujt më domethënës. Faleminderit që ndoqët videon. Abononi në kanalin ton për të parë video të tjera interesante.